janë darë pasi alasim përpara të gjithëve. Zbulohet se çfarë po ndodh mes Olës edhe Muratit. Rreth një muaj më parë Murati dhe Ola dolën çift nga programi. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Murati i tha Olës të bënte valixhen gati se do të shkonte në Turqi për të njohur me familjen e tij. Mirë po, çfarë ka ndodhur? Që pas daljes nga programi, dyshja nuk janë parë askund në shoqërinë e njëri tjetrit. Ola është parë duke shjuar pushimet, por pa Muratin. Djekësit janë bërë kurios të din çfarë ka ndodhur mes tyre dhe me udhëtimin për në Turqi. Por si Ola, ashtu edhe Murati, nuk kanë dhënë asnjë deklarat. Kjo i ka shtyrë të gjithë të mendojnë se ata të dy nuk janë më bashkë. Megjithëse Ola zgjodhi t'u jepte fund këtyre zërave, ndonë se në mënyrë jo të drejtë për drejtë, ajo postoi një foto në Instastory nga puna e Muratit, duke shkruar krah ti, ku je bebushi. Në këtë mënyrë, ajo u dha përgjigje të gjithë pyetjeve të fansave. Mirë po, ç'bëri Murati? Për një kohë të gjatë, ai nuk reagoi fare në rrjetet sociale duke ia lënë sin Olës dedikimin e bukur. Por më në fund, ai u bëi gjallë në Instagram. Së fundmi ka publikuar disa foto ku ka marrë shumë komente. Mirë po, komenti që rrëmbeu më shumë vëmendje ishte ai i Olës dhe tashmë ai i kishte kthyer përgjigje. Dyshja ka shkëmbyer zemra në këto komente, duke na thënë se po, janë bashkë.